Edi Rama që her pasere i referohi si shahisti, si luajti këtë loj? Perfekt. Unë do të shofë në tre rafshe. Së pare jere duhet të diskontoj i zotin Ali Bej, se nuk e konsideroj fare, ishte pa dashi aty, rau, shkau, gau, pa dau dhe... Po legitimoj negociatat e supozuara të Ramës. Zero fare, të shofim pak në intelektualisht në pikturën e madhe. Në hën, Rama Ali Bejn e ka si mini croissant për mëngjes, të politikisht të këshu nga anë e kapacitet, të them seriozisht të punë. Unë duhet të shofim në tre rafshe. Rafshe i parë jam shumë dakord me Ivin. I vetëmi institucion që ishte mirë keq Ilir Meta, nuk ishte institucion që nuk i përkiste Ramës. I vetëmi institucion në Republikën e Banaleve që nuk i përkiste qeverisë, iku, mbaroi. Ai nuk kam asnjë institucion ekzistues që të jetë paktën ose i pavarur, apo të ketë një farë shkallë autonomie, pavarësie, qoftë jo në institucionalisht në ligj, po edhe në mendim, zero. Pra ky është rafshi i parë. Ëh, rafshi institucion i fundit mirë pafshim. Rafshi i dytë është ideja e shahistit. Ka bërë lojë brillante. Hodhi goglat, vajti gjithë tallavaja opinionit publik, ndërkohë që rritet 30% kompensimi i projekteve të rindërtimit për të kompensuar kostot me dëme këtë betonit dhe të hekurit, e si flet njëri. Vajti nafta prapë 2500 leke, po han, paspan, shqipta, dhe kupton, digjet, këtu po digjet, gjithë vetëm këtu po kryet. Dakor? Pra, në lojën e ti, të krefjes, është brillant. Dhe Bobby Fischer e Shqipërisë unë e dorë trokas prap, sepse të thash që do përfundoj, do hidhet ky spin-off i tani këtu, do vim në vërdall në përsoj, do them jo ashtu po kështu, dhe do ta zgjidhi po çati doj atia. Bravo i qoftë, unë hiq kapelen, ta them seriozisht. Respekt të papar për lojën. Duke qenë se opozita është në kuotat 9-0. Vazhdoi të ri të theksoj mendimin tim për një vit e gjysmë tashmë që Partia Demokratike se po vetëm atë un klasifikoj opozit. Pjesa tjetër është koqëfiqe, dakor? Dhe është në shkrirje, edhe kjo që është.